Sulmi avokatëve në spital rahin stafin dhe godasin pajisjet, jasa pacient vdiqen. Tre pacient kanë ndruar jetë kur qindra avokat sulmuan spitalin në Lahore, Pakistan për shkak të zemërimit me mjekët. Ata hyrën me vrap në repartet e spitalit kardiak duke rrahur stafin dhe duke goditur pajisjet. Ndërsa përhapi i paniku mjekët dhe infermierët u fshehën, duke lënë pacientët pa mbikëqyrje, përfshirë ata në gjendje kritike. Policia holli gaz lociellës për të larguar avokatët dhe bëri më shumë se 20 arrestime. Zyrtarët njoftuan se kaluan 2 orë për të rivendosur rendin. Avokatët protestonin për keq trajtimin e pretenduar të disa prej kolegëve të tyre nga stafi i spitalit muajin e kaluar. Por shkaktari i fundit për dhunën duket se ka qenë një video e postuar në mjetet sociale nga një mjek të martë në mbrëmje në të cilën ai tallej me avokatët.